Prefekti Qarku Diber në Zbedin Shehu deklaron se një pjesë të dëmtuarve nga tërmetet e vitit të kaluar, banesa të prishura nga fatkesi të tjera, si rrëshqitja e tokës apo zjarri, do të likuidohen shumë shpejt. Shehu shtoi se janë 113 dosje, së cilave ju është lëvruar fondi. Prefekti në Zbedin Shehu tha se kjo është bërë e ditur nga Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile në Tiranë. Dje është akorduar fondi për 113 dosje, me një vlerë afërsisht 300 milion lek, janë njoftuar bashkitë dje, edhe këto ditë do alokojnë fondet në thesar, edhe do marrin paret. Ka gjithsej ka 13 dosje ka Mati, Bulqiza ka 64 dosje, Klosi ka 23 dosje, edhe bashkia Dibër ka 13 dosje. Janë dosje kryesisht tërmete, po edhe për djegje shtëpi të dëmtuar nga fatkeqësi të tjera, siç janë zjarrat apo rrëshqitjet. Prefekti Shehu foli edhe për dosjet e tërmetit në bashkinë e Klosit. Sipas tij, vonesat e fundit janë bërë nga këshilli bashkiak, ndërsa shumë shpejt dosje do të shkojnë në Tiranë, ku dhe pritet që Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile të lëvrojë fondin. Lidhur me sasinë e madhe dosjen edhe 200 dosje të tjera, 202 dosje të Klosit, por fat keq që kemi pas një vonesë në bashkinë Klos që kanë arritur rezultat I punës të bashkisë, por edhe të këshillit bashkiak që e ka refuzuar 2-3 herë. Rezultatin e kemi jo më lart, po dje kemi marrë dosjet. Ne jemi të angazhuar si prefekturë brenda ditës hanë, ti çojmë në Tiranë edhe ato të kalojnë dovonë edhe sa ditë, sa të kalojnë edhe shpresojmë që në rreth edhe 300 milion lekë tjera që presim të akordohen për banorët e Klosit. Në gjithë qarkun kanë ardhur 113 dosje, kanë ardhur dje, janë edhe 202 dosje, bëjnë llogarit, bëjnë 315 dosje gjithsej. Nuk janë gjitha të tërmetit, janë edhe tërmetit të 26 shtatorit një pjesë, kanë qenë pa trajtuar, janë edhe fatkeqësi të tjera, janë rreth 10 shtëpi të djegur gjatë vitit 2020, edhe dëmtuar nga shkaqe të tjera. Familje që jetojnë në çadër pasi banesa e tyre ju dëmtua nga tërmeti 26 nëntorit të vitit të kaluar, vijojnë të jenë në pritje të qeverisë se çfarë do të bëhet me ta.